E ndjeni krizën që ka për vendin? S'ndjejmë krizën e debar, ku ka krizë për ne? Fare. S'ki asë no, i mështërësi? Nuk kam lidhje me tonë. Nuk i lidhjem? Jo, fare. Me që ke lidhje? Me asë gjë, ba. No comment. No comment. Bëj, po që të përmë në gjëtje për krizën? Êshtë të qmimi cigares, do e bleni prapë? Ato punë e ka. Si? A do e blem, që të bërë? Do e blem. Po për bukë si do e bëm? Pa bukë. Ne jemi në krizën ekonomike që njerëzit vujnë për kafshat dhe bukës. Ja, fara. Nuk e ndjeni. Ja ngrit gjitha, është ngrit buka. Pa. Që reagoj, së foli kushta, amë se ishin lek, 200 lek, nuk është më falë, kjo është e keqë. Ngrit nafta, kërë më falë, kjo është e keqë e popullit tonë. Ne po të në thrasi partia, adi një miting, ne shkojmë, lem gjdo gjo, edhe shkojmë. Po tjetë puna për interesat e vetë popullit, nuk qojmë. Ndore kanë, ndashtë të ullin, ndashtë të ngrit, në punë, aja të vot në ngrit. Opo. Të bëhet. Se këto kanë dorë na ulin na ngrenin. Po mi tash unë se kam dorë ti për shkak, as ti as ti se kem dorë. Unë kam dorë për veten. Jo, ai dorë kanë shteti. E kam dorë. Ligji. Ulje ngritjen e kam dorë unë. Po për veten tim. E për veten. Po edhe ju. Po unë kam dorë, po s'kam çfarë unë. Po si theti ngriu nuk ngrihet. Po normale e punë, po do të testojmë do të bëjmë me njëri tjetrin, kupto. Takojmë ata atë se sa të kesh. Ti nuk e kanë dorë ato? Jo, sa na takoni, po. Sa na takoni të më ngrit na. Po. Unë ajon. Po, po bëjmë një ato s'kam si të ngrejt. Po, ashtë ashtë i madhja i zëtë. Binda ulin. Po. Kështu që, sepse jemi mësuar, ne, sidomos më vjen keq për ju të rinë, se neve jemi eduku me atë gjë, që ne jemi qenë gjithmonë në diktatë. Ndjeni të krizën që ka kap vendinë? Si e gjëmë krizën? Ka, gjallë. Qa krizë, a i thotë rinia, thotë. Rinia si jemi krizë, thotë, qa jemi në regu. Vjetë to ja shtetit. Më mirë ndje po këtë, si po duket? Këtu është më mirë. Më mirë këtu? Po. S'ka krizë? Qeveria, qeverisë mirë. Ne në krizë, se në krizë jemi, por tani nuk e di se... Në jemi mësu, se kemi problem. Jemi mësu, gjithashtu, po... Dhe dalë më mirë se sa ata që s'ka në qenë asë jenë krizë. Nuk e di se si doja dalim për zotin, por gjenja së shfare e mirë, qmimet për ditë rriten, rrugat neve një loj kemi... Unë pa punë jam. Pse nuk shkot punësh? Po ma babi. A i thot ma babi, tjetëri thot që s'ka krizë, jam shumë në regull. Shohemi të pyesim mirë te vërtet. Ja, çka krizën thoni ju? Ja ku e ke? A jemi në krizë ne? A jemi në krizë? Po çka krizë ja po ham pulë valla, është në rregull, është rrit mirë qenia, është në rregull fare. Ne në krizë jetojmë. Prandaj u duket njerëz që kemi qenë, jemi edhe do të jemi. Tani e kapi ky ministri jon që jemi në krizë. Kryeministri ka bërë gallat me këtë popull. Siç kanë bërë, siç kanë shumë shqetësuar, siç kanë bërë gallat të gjithë kryeministrat e mbash. 30 vjet këtu vetëm vitet bëhet gallat. Qetësia në popull është e mirë, tani varet nga mënyra e politikës. Jo, po na shqetëson tani se ai është më i shqetësuar se sa ne vetë që jemi në qetësi, mos është vetëm krizaj. Ai e ka fjalën për krizë mendore, sepse vun nga ment. Jo, jo. Ai s'është vetëm krizë, po vajna mënyra e politikës që bëhet gradualisht. Po pra, si sistemi për qetësi. Them mos është vetëm krizë, po e kupton ai para nesh, do nuk po e ndjen mirë. Tashi atë di ai se neve ne nuk kemi gjë, ne jemi në rregull. Jo, jo, neve qeverisim atë që na thot ai dhe ai qeverris atë që do ai për të mirën e popullit. Po do shkojnë papa, do përmisohet gjendja. Mendimi im, kjo se vija, tash tash se sa zgjidhën 2 muaj morën atë. Kupton. Do bëhet më më mirë. Do ka ndryshime. Do ke ndryshime. Po po. Shkojmë në krizë. Zoti është i madh. Zoti me ne edhe në pak bashkë të punojmë gjithë me herë mund të ngritet. Është Allah ulë se tash kriza mund të vazhdojë edhe të ulet. Bi për shemb buka mund të ngrit, mund të ulet. A vash avash të, no. Ne mund të ngrit çmime se tash i apo. Sa çfarë do bëjmë? Si çfarë bëjmë? Nuk e çfarë bëjmë, trim. Ni na bosh ti. Jemi në rregull. Ka pun fat. E ndjem. E ndjem. Si e ndjem? Ke shpenzimet. Ke shpenzimet. Te pensionist jem. Ku hasni vështirësi për të lirë? Çfarë produktesh? Po të të gjithë të djelë, të duhë, të duhë. Ti në gjërë mendoni disa e që të bleni. Po të këvillohet dhe të ushqimet. Të ushqimet? Të ushqimet. Shri baza ushqyresore. Po kompletë, këvillohet, të këvillohet e buka me ndatë kutët tjetër. Po të pjesë me madhe njerës dhe thënë që së shrit buka, shrit buka? Së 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 Në krizë është. Po ndjeni ju për shumë, në po, aspekt neve, tjetës. Ne që jemi pensionistë, e ndjenim se do rritjen gjitha shmime të ashi. Po, të një me rritjen e karburantit i bje që të rritjen gjitha, si kanë pjesën e transportit. Pa tjetër, pa tjetër. Si do e përbalojmë, si do e gjemi zgjidhje? Zgjidhje në djenë, qeveria do të zgjidhje, që kryeministri ka punuar u pa edhe nga pandemia, edhe nga tërmeti. Po, shum, dhe dalim dhe këtë. Do t'ja dalim dhe këtë. Tu janë rogat po ato, dhe qmimet kanë shkuar në stratosferë dhe do shkojnë akoma.
kjo tregon që të shngelet as i lek në xhep.